Do t'i referohemi detajeve që vin nga tereni si fillim për ngjarjen e Kavajës, ku humbi jetën 31 vjeçari Ilvi Meta në dhomat e sigurisë komisariatit. Sigurisht, një ngjarje e tillë ku një djalë i ri apo kushdo qofta i humbi jetën në një institucion shtetror, siç janë dhomat e sigurisë të komisariatit, këtë rast atit Kavajës, është një ngjarje që ka nevojë për vëmendje, ka nevojë për hetim, ka nevojë edhe për diskutime paraprake. Po gjithsesi, gazetaria Valmira Dalipi ka qenë sot në Kavaj. Do të ndjekim fillimisht çfarë thot nëna e tij. Zini e Meta. Qa me ndoni se ka ndodhur me djalin tuaj? Më vran. Ka dal mirë. Njëse ma kapën. Mira. Po ma kanë vra. Qune ka qenë me operim. Qune me stomak. Mira, ma kanë vra. Kusht ta vra? Policia. Më kërku në buk. Më prun rrypin e qunit. Ja, dhe polici qunit burit, rypin. E ne, ja, tha, oj grutha qunit e rria të, që ka bëm në këdi? Qa ka kishte veshur djali, qa bluze kishte ku shkoj atje, kur e arrestuan? Ko ma në mos e qëtoj. Ok. Ok. Bluze nuk e di, ku tha me manga të shkurtna, se ku tha të lafe. Qa kërkon nga qeveria, nga shteti, nga drejtësia? A e to që ma kam bra qunin? Nuk e di që të pëtëm. Shtete. Se unë nuk jem, se jem su me bjelje. Për flim barake, bagjën s'kam. Do të ambyllim këtë grup parti intervistave me babajnë e viktimës, a i është Agim Meta, të dëgjojmë qëfar ka thëna i dhe me njërë të prezentojmë panelin dhe të fillojmë me diskutimin. E të shojmë edhe një pamje tjetër, një pamje që në mënyrë ekskluzive do të nga tregoj se si ka qënë dhoma e sigurisë ku ka humbur jetën Ilvi Meta, 31 vjeçari, pas pak. Kërë shku ke policia, nuk më pranojnë fare. E këmë thënë, nuk më pranojnë fare. Ikë se din vetë unët. Nuk më kam thënë një version bingjare? Qëfar ju thanë konkretisht? Pse e ka ndruar jetë djali juaj? Këto kanë kjetë për tekste që shusë su kur ka varë vetën. Policia që ju tha, policia? Se, ja, nuk më përgjigjën fare. Ora, së të shëf minë. Ti s'ke marë kontakt me asnjë drejtues policie? Asnjë. Asnjë. Nuk, unë se bje o shtu dhumbi në policinë. Ju bë autopsia? Po. Qëfar doli? Keni ju djeni qëfar doli nga autopsia? Nuk e di këtë punë, nëse nuk e kena hapër e vëllin. Si ishte gjëndja ekonomike e djali tuaj? Vetëm unë punoj, boj në dy punë se punoj me lure shtarë për lure të anene, ka si speme, ku të dimë unë, me dilë gjëndja ekonomike. Keni tentuar të takoni në komisariat gjatë kësaj kohë, që nga momenti i arrestimit deri në momentin ku keni mësuar lajmin e ndarjes nga jeta? Se kum pa me sy. Ja të takoj, për se kum pa me sy. Nuk të lejuan? Nuk më lejin. Sigurisht që kemi folur edhe metaforën të tjerë. Tezja është ajo që ka folur për mikrofonin e sot. Ta dëgjojmë çfarë mendon Tezja në lidhje me këtë ngjarje të rëndë në familjen e tyre. Në rajon të vrasësh veten, se përpara me 2200 i hiqet rrypi, i hiqen robat ensh, i hiqen robat që ai mund të vari veten. Si e kanë lënë? Ku ka mundësi? E para, e para, e dyta, në 2200, ta rafin, të vendor, që demokracia ka Shqipëria? Ku jena ne? Ku jena? Ku bazojnë ju që e kanë rau? Nuk bëhet dhe as autopsia pa avokatin e familjes, se avokati familjes duhet bëj fotot, që nesër familja bërë një akuz kundër shtetit, kundër rajonit të policisë Kavajës, me foto të diplomume, këtu, gjithë të deklarume, jo, me ngërin e qojnë dhe familja të mori me antë të televizorit lajmin. Më ku jena? Më ku jetojmë? Më që shteti është këtu në Shqipni? Që shteti keni, duhet të ngriheni vetëm për këto regula, se sot vran Ilvin, nëse vrasin tjetrin dhe mulen. Nuk mulohen këto vrasje, se s'ka mundësi, se e merë, ka bo faj, Futenburg, një mënë dhe shtetin duke bo punë shtetnore, të shkojt punoj ko është puna më e rëndë, po jo të vrasësh, se jetën i adho motra ime e jo t'ja mori polici. Me që da paguj motra ime avokatin? Duhet ta paguj qeveria avokatin, dhe djejtë të drejtën e rajonin e Kavajës, se motra ime jeton me banjo më vjene. Hajde! Shko, në dishe. Se pa me bukra ti në të gjithë. Amo një tezë di qofshë edhe një një me. Hajde, në të shofi. E në të qisi. Nuk është turp. Me jetu me nërë, nuk është turp. Orja në merë, të një
Irena Meta, motra e 31 vjeçarit të ndjerë, po ashtu ka dyshimet e saj në lidhje me këtë ngjarje. E ndjekim, çfarë ka thënë ajo për gazetaren e sot. Si e more vesh, lajmin për vdekjen e vllajt? Nga televizori. Kishe lo televizori që ka vdek, ka vra veten. Goca merë telefonoj ma duke shajt shumë shumë. Osa isha këthy në shpi se isha si i qova bëreqe me hongër, se ato të policis në prun haber do të haj buku, i qova me hongër. Sa rida shpi as 10 minuta vje lajmi që ka vdek. Po, kur e ndaluan? Ka qenë paradite. Dhe këto thonë që ka qenë ora 2, po s'ka qenë ora 2. Sa ka qenë? Besoj se ka qenë ora 11. E me një ndihme se unë kam qenë punë. Për qa e ndaluan? Kanë thonë për vjedhje. Unë shkova në komisariat, ika nga puna sa e mora vesh në telefon, shkova ke komisariati direkt. Ati e më thonë që është këtu, po nuk më dhonë asë i lojë përgjigje për që. Nuk t'japim informacion. Herë dhe shpi i thosh mamit, se mamit s'din të gjohë fare, ba këtu këtu. Nuk di gjohë, thë fare. Veç ku vje haberi, pas dhe. Pas i lojë, asë 4-5 orë. Ato e kam vra vetë, se vlajim se botë kurat e gjohë. E kena zbulu vlajnë, e kena pa që s'ka si shenjë në trup, që t'ket vra vetën. E do të jetën shumë se vris të kura i vetën. Keme dhe një komshie që punon ke pashaportat atje, ka dalë ke dritarja i ka thira sajtë, dhe nuk ka qenë që t'u zhishën depresionat dhe ka pas në i gjohë, duke qesh si ka qenë për hera. Ka vuajtur në njerë vlajnë nga depresioni, ka marrë në një medikament? Asi herë, nuk ka pëspia si loj laqë. Asë vetëm ilaci stomaku që vute me stomaku, në asë i gjotë tjetër. Po ndo një kontakt me policinë keni pasur, pare, edhe kur ishte në komisariat? Nuk në epsh, nuk në leshin asë me hyë, asë i loj gjoje. Edhe në durës kër e kanë qunë, nuk në kanë lo me hyë mrena. Edhe baba vetë vik, tu thonë s'ka drejta shofi. Ekspertiza durësit me sa në kanë thoni, që nuk kanë dho firme që aji ka vra vetën. Shku e Tiranës, asë ato se kanë dho firme. E ka narë, ka pru vlajnë në 4 mjesjes shpi, dhe vite në 12 natës. Nuk e di se si e kanë dho firmën e me. Ka ore e kanë si? 4 mjesit. Po tani ju erdi ekspertiza e plot? Nuk në ka ardhë asë gjo. Deri në me asë gjo së në ka ardhë. Ka në ndaluar ose arrestuar herë tjetër vlajnë tuaj? Po. Ju ka thonë vlajnë që kanë ushtruar dhunë herë tjetër në komisaria? Jo, mu më ka thonë vetëm që është i policë që më ka thonë të kam bo bejmë. Ma imërës të ma ka të rëgu. Ta kam bo bim vetëm po se rasti që të më vesh në dorë. Me emër nuk i di kush është ky polic. Ka qenë ai polic? Dje në komisariat? E dim se s'dim kush polic kanë qenë, na kanë dhënë si lloj informacioni kush polic ka qenë atje. Nuk dim fare kush ka qenë që u ka marrë me çështjen atij dhe kush e ka marrë pyetja atë. Nuk na japin as si lloj informacioni. Nuk na lënë as me hyn komisariat. Po gjatë ditës së sotme ka ardhur asnjëri, asnjëri. Edhe sikur ai ta kishte bërë këtë gjë vetë, policisti ka qenë të vinë na japi lajmin njëherë si familje, pastaj ta japi nëpër media. Jemi rikthyer, por në publicitet sigurisht që secili nga ne ka mendimet e veta në lidhje me këtë rast, por le të mbetemi tek intervistat që kemi marrë. Do të vijojmë më tej me dajen e të ndjerit, është Isuf Dimni, është intervistuar nga Valmira Dalipi, e më pas dajas është njëri nga kushërinjtë e të ndjerit, Ekserti, dhe një tjetër kushëri, Orial Dini, të cilët japin informacionet e tyre për sa njohin kushëririn e tyre, historikun e tij në raportet me policinë apo me drejtësin dhe dyshimet që kanë për rastin në fjalë. Unë jam daj i djalit. Ju më kërkut ekspertizë, ekspertizës kështë ardhë. Edhe të shikë ardhë, ka hami një vullë mangët. Duhet një vullë nga Tiranët, si në tha shoferi varrimit. Kjo shkrunjë është vetë vra. Vetë vra pas një shenë në fytë. Që dëvarë është vetëm me këtë litarë, shenja do të të pak dhe një gjusë sëndimi mërën. A i s'ka asë shenë nëzimi, asë gjo. Qëfar thuhet në ekspertizë? Vetë bërash, lexoje. Fillimisht, policia e merë për një kontrol në komisariat Ilpen dhe pas lajmit të vdekjes që ne marrim nga mediat, del që a i kishe një urdhër arresti. Ndërkohë që për në moment që ka një urdhër arresti, duhet të njoftohen familjarët dhe duhet të njoftohet një avokat. Ndërkohë që Ilvit
nuk i është njoftuar as familjari, nuk i është dhënë as e drejta e avokatit. Këtu filloi problematika e parë, që kam bën mua dyshoj që Ilvi nuk është arrestuar apo nuk ka pas një urdhër arrestit mirëfillt, por është thjesht një justifikim. Tjetër fakt, Ilvi është akuzuar dhe është paragjykuar gjithmonë nga institucioni i policisë shtetit. Dhe mund të them me bindje të plotë se policia shtetit ka ushtruar një dhunë institucionale të vazhdueshme karshi Ilvit. Dhe kjo ka pasur bazë paragjykimin. Ilvi nuk po e portretizoi si njeriu perfekt, nuk po e portretizoi si njeriu pa gabime, edhe ai ka pasur gabime dhe mëkatet e tij në të kaluarën, si çdo njeri mund gaboj. Në 2012-ën Ilvi është dënuar me 2 vite burg, por që ka përfituar amnistinë dhe ka dalë më përpara. Por që a mund të vuaj pasojat e një gabimi që Ilvi ka bërë në moshën 21 vjeçare, ti vuaj dhe në pasojat dhe me kalimin e 10 viteve, kur ajo është 31, ishte 31 vjeç, se më duke sikur është akoma ende këtu. Sipas familjarëve gjithmonë, Ilvi është dhunuar në komisariate. Dhe këtë gjë, ai ka vërtetuar familjes me shenjat në trup. Një fakt tjetër që unë jam dëshmitar okular, ka qënë kur ne kishëm një fatkesi tjetër në familjen tonë, para pak vitesh, ku në ndroj e gjagjaj, dhe duke shpërfilur në mënyrë totale fatkesin që ne kishëm, Ilvin e thrasin dhe arrestojnë në komisariat, e marrin paradite, e dhunojnë në fugon në syrin tonë, dhe më pas e qojnë në komisariat për verifikim dhe e sjellin sërish në bazë dite, si kur s'kishtë ndodhër asgjë. Variante zyrtar është varur me lidhsen e kapuqit. Absurditeti më i madh, si mund varesh me një lidhse kapuqi që nuk mund tjetë më gjatë se 20-50 cm. Ja një meter, si mund varesh? Si mund varesh në një vend ku tavani nuk e se ku ta lidhësh litarin, ku dritarët nuk e se ku të varesh. Në pjesën e përpar me të qafës, ka një shenjë varje, një shenjë shumë të vogël varje, nështë ka pjesa brashme qafës nuk ka është një shenjë litarja, si një shenjë varje. Dhe kjo është diçka shumë e dyshimt për ne. Kjo ngjarje është mbajtur e fshet nga pjesa e policisë. Sepse, në momentin që familjarët, babai, ka shkuar në komisariatin e Kavajës, ai nuk është lejuar të futet brenda, nuk i është dhënë asnjë informacion. Në momentin që ka shkuar familjarët në morgë, nuk është dhënë asnjë informacion, nuk është lejon të futet brenda. Në momentin që është bërë ekspertiza mjeko-ligjore, ne nuk na është dhënë asnjë lloj informacioni dhe asnjë lloj aksesi. Për çfarë mbahet një ngjarje kaq e fshehtë? Disa thoshin që ka prej dëmorët, disa thoshin që ka varë vetën, i pritëm nuk e dim. Po se ditë, në shtetë që është menë, kush dhe të dion? Asë dhe informacionin e përzunë. Isha në Durrës, të morgu, dojshë aty isha mrejnë, nuk më lanë ishin të folisë dhe të kderë, së është të verifikoj së është ku famë, është së është a i thësh, se dojë të hyë të shifësha që gjenë është. Nuk më lanë. Jo, thamë, nuk lemë, thamë. Nuk hyndët asë njëri këtu të pa u bë ekspertizat.